pula madhe, asht e popullit Rugovës, e popullit Kosovës. Banorët e rajonit të Rugovës, bashkë me ata të Podgurit dhe Deçanit, kanë protestuar sot në qendër të qytetit të Pejës, kundër demarkacionit të kufirit me Malin e Zi, me qëllim që të mos aprovohet propozimi Malit e Zi, për shkak se, si pas tyre, është i dëmshëm për hapsirat dhe teritorit e tyre. Antari Komisionit Qendror i Republikës së Kosovës, Ali Lajqi, me cilësin e përfaqësuesit të komunitetit të Pejës, tha se pretendimi i shtetit malazez është i papranueshëm për banorët e atyre rajoneve. Ai kërkoi nga institucionet e vendit që ta kenë parasysh hartën e vitit 1974. Kurse ka prej në vijat tona kufitare, në 7.000 hektarë duke filluar prej Qakorit dhe poshtë në Koqisht, kurse në pjesën e Kullës, hynë prej 5 km e 400 metra që jonë me prënsi, që jonë po ashtu me katastra pjotarie, që jonë po ashtu edhe me pjesht të shfizume dhe se nuk mund të lejohet rënja e këti kufinit në këto pika, sepse është katastrofë. Përfaqësuesi i komunitetit të Podgurit, Sadri Zeka, tha se harta vitit 1974 është opcioni i pranueshëm për banorët. Harta 74, kur i mikon element konstitutiv i federatës, ajo është e juna. Ajo është pika që nuk e shvem ma këtena barë. Shefqet Balaj, përfaqësuesi i qytetarëve të Deçanit, kërkoi shkarkimin e dy antarëve të Komisionit Shtetëror të Kosovës. Kërkojmë me një herë dorëheqjen të pare më kushme të kryetarit për demarkacionin, profesor Murat Mehës, si dhe profesorët Tetit Basha. Sepse këta nëse të shërojnë malit të zi me një javë, të janë javë në shtëpijat e veta, e jo pronet e shqiptarëve. Kryesuesi i Kuvendit Komunal të Pejës, Islam Husaj, tha se për këtë çështje kanë bajtur seancë të jashtëzakonshme. Për këtë kemi arritur konkluzionet të cilin i kemi dërguar gjithë adresat e institucioneve përgjegjëse, presidencës, qeverisë, kryeministrit, kuvendit, por edhe komisionit në fjalë. Me qëras kemi kërkuar që të mirën parasysh seriozisht shqetësimet e qytetarëve të Sajone, respektivisht pronarëve të tyre pronave. Përfaqësuesit e tri subjekteve politike, PDK, AK dhe vetëvendosje, përkrahën kërkesat e banorëve. Dy komisionet ndërshtetërore nuk gjejnë një marrëveshje, atëherë kërkojmë që të shkojnë në arbitrazhin ndërkombëtar, siç kemi theksuar edhe në kuvendin në ndjenjën e jashtëzakonshme. Kjo është hapi i parë, protest. Hapi i dytë do të jetë në rrugën, do të zonë dy rrugën për Rëzhaj dhe rrugën Në frazë zotëri sa më stonë, në qeverinë e tina, mos u bëmash për bonu gacë, nëse zbosh gacë, i bëmash bonu hi, e shkrim në dri. Del me popull, mbroj preva tona, drej të shekullore. Ndërsa plaku nga Rugova, Beqir Halili, tha se banorët nuk do drëzohen kur. Sot për që ti grinë, patrolla, e të në kore, dhe kushqisht, e një të atoj, të kërë i rukon, të shka të ndri ka të përgjysh, ma dhe ty, kur nuk e shuaj, poj ka të në të vejit, pas që një të ke mbroj për zak, edhe për të ke vdëvoja, e mbrojmë.